Atëherë, me aktin ndaj Sali Berishës dhe me aktin që tregoi së fundmi Edi Rama ndaj Ervin Salianit, po dëshmon që kërkon që fushatën zgjedhore ta interpretoj si fushatë të ekzekutimit dhe eliminimit të opozitës dhe jo si një garë elektorale ku është votuesi, është qytetari ai që vendos se kë zgjedh. Edi Rama kërkon që të vazhdoj atë sagën e luftës që ka vite që e mban këmb, por tani duke hedhur me detyrim atë dorez luftë që sigurisht do ta marrë si përgjigje ekuivalente proporcionale nga reagimi i Partisë Demokratike, nga reagimi i demokratëve dhe nga reagimi i qytetarëve. Për këtë arsye aksioni politik i yni nis në datën 7 tetor dhe hap siparin e një mosbindje civile që do shtrihet jo vetëm në kryeqytet, por do shtrihet në gjithë Shqipërinë. Krimi qeverisë teknike nuk është një modalitet i cili bëhet për arsye formale, është një kërkesë kaherëshme e vetë situatës politike dhe është një modalitet që ka dhënë rezultat dhe krijon kushtet dhe rrethana për zgjedhjet lira dhe të ndershme.